Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi sot që të numroj fletvotimet që kanë ardhur në Kosovë nga diaspora pas mbylljes së procesit të votimit. Vendimi i komisionit pasoi aktgjykimin e gjykatës së lartë të Kosovës, e cila i dha të drejtë ankesës së bërë nga lëvizja vetëvendosje për të numruar edhe votat që kanë mbritur në Kosovë pas datës 6 tetor me arsyetimin e vonesës së transportit të tyre. Kryetaria e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valdete Daka tha se vendimi i gjykatës do të respektohet dhe zbatohet. Tashmë kemi një aktgjykim të gjykatës supreme dhe në bazë të këtij aktgjykimi ne jemi obliguar që të rinumërojmë, që të numërojmë fletëvotimet e votuesve jashtë Kosovës. Vendimi i gjykatës nxiti reagimin e disa partive politike që janë pjesë e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, përfaqësues të cilave shprehën shqetësimin për krijimin e një precedenti dhe ndryshimin e ligjit për zgjedhjet. Kryetari i Nismës Socialdemokrate Fatmir Limaj në një konferencë për gazetar sot pasdite kritikoi vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke thënë se ky institucion ka humbur besueshmërinë. Sa ishte në dorën e qytetarëve të Republikës së Kosovës, çdo gjë shkoi ashtu siç e thash, në mënyrë më të mirë të moshme deri më tani. Problemet filluan të shfaqen në momentin e fillimit të administrimit të procesit të votimit. Një nga problemi i parë që u shfaq ishte çështja e formularit me defekte. Formulari i cili është detyrë ekskluzive, dokument që prodhohet ekskluzivisht nga QQZ-ja. Zyrtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve thanë se bëhet fjalë për 4639 zarfe me vota të diasporës dhe sipas tyre të njëjtat së pari do të shqyrtohen dhe vlerësohen para se të fillojë numrimi i tyre. Zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 6 tetorit, sipas vëzhguesve vendëse ndërkombëtar me gjithë paregullësitë kryesisht të trashëguara, ishin udhëhequr mirë dhe në mënyrë transparente në pjesën më të madhe të vendit. Por që nga mbajtja e tyre, ky proces ka filluar të zvaritet për shkak të ankesave të shumta për paregullësi në numrimin e votave. Zyrtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve thonë se ende nuk e din sakt se kur do të mund të certifikohen rezultatet e zgjedhjeve për shkak të ankesave të ndryshme të partive politike. Zgjedhjet e 6 tetorit paraqiten edhe ndryshim të madh në skenën politike dhe sipas rezultateve paraprake, lëvizja vetëvendosje kryeson e pasuar nga Lidhja Demokratike. Përfaqësuesit e të dyja subjekteve politike po zhvillojnë takime në kuadër të grupeve punuese për të shqyrtuar mundësinë për afrimit të programeve të tyre, që do t'i hapte mundësi një marrëveshje për bashkëqeverisje. Megjithse të dy subjektet ishin dakorduar për bashkëqeverisje, Lidhja Demokratike Kosovës ka thënë se nuk do të diskutojnë në nivel të lartë politik me vetëvendosjen, pa u certifikuar rezultatet e zgjedhjeve. Përfaqësues të shoqërisë civile në Kosovë kanë ngritur shqetësimin për zgjatjen e certifikimit të rezultateve përfundimtare, pasi që sipas tyre po dëmtohet një proces i mirë votimesh dhe po rrezikon të ndikohet dëmshëm edhe në procesin e ngritjes së institucioneve të reja të Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.